vendimi edicioni i lajmeve. Për shëndetje të ndëruar dëgjuas, për dakomi në edicionin qëndror të lajmeve në Radio Pendim të orës 16:00. Ndër të tjera, në këtë edicion lajmesh do të ndëgjoni. Nazim Llaca kërkon llogarinë nga Oleksi. Palestinezët kërkojnë bojkot të produkteve izraelite në Evropë. Unmiku nuk është i përfshirë në bisedime. Misioni KB-s në Kosovë nuk është pyetur fare kur qeveria vendosi të ndërpresë pagat për stafin lokal të zyrës në veri të Mitrovicës. Për këtë autoritetet serbe kanë vendosur që çështja jo vetëm e financimit, por edhe zyrës në veri të bisedohet në Bruksel. Një zëdhënës i UNMIK-ut Olivar Sargado i ka thënë Radio Kosovës se UNMIK-u nuk është pyetur dhe nuk është i përfshirë fare në bisedimet në Bruksel. Misioni KB-s në Kosovë po kumgul se është akoma nevojshme mbetja stafit të saj ndërkombëtare vendosur në veri për të ndihmuar në parandalimin e konfliktit ndërmjetësimin dhe lehtësimin e komunikimit në mes të dyja etniteteve në këtë pjesë të Kosovës. Ky mision ishte detyruar një muaj më parë të ndërpres kontratat e stafit lokal në veri pasi, siç e ka njoftuar miku, autoritetet vendore pa ndonjë paralajmërim i kanë ndërprerë financimin e saj. Vazhdojnë përplasjet në degët e PDK-s në Prishtinë e viti. Dega e Partisë Demokratike të Kosovës në Prishtinë vazhdon të përballet me përplasjet e brendshme. Kjo ka bërë që të mbetet i paqartë se sa do të jetë numri i anëtarëve të kryesisë. Rrjedhimisht të shtyhet edhe zgjedhja kryetare të degës. Me probleme po përballet edhe dega e PDK-s në viti. Ishte paralajmëruar se do të dihej të hënën mirë, por numri i anëtarëve të kryesisë së degës së PDK-s në Prishtinë nuk dihet ende. Burimet e Radio Kosovës bëjnë të ditur se ende nuk është vendosur nëse do të jenë 21, 27 apo 30 antar. Problemet për numrin antarve të kryesisë së degës kanë bërë që të zvaritet edhe zgjedhja kryetarit. Si pas bërimeve të Radio Kosovës, numri antarve të kryesisë do të dihet pas kongresit të përgjeshëm të PDK-s, që është saktuar për 26 janar e pastaj do të zgjidhet kryetari degës. Nazim Llaca kërkon llogarin nga Oleksi. Nazim Llaca ka kërkuar llogarin nga Oleksi për arratisjen e tre bashkëkriminaleve të tij. Dëshmitari bashkëpunuas i ka shkruar një letër prokurorës Emma Rizato, me të cilën ka shprehur shqetësimin për sigurinë e tij. Llaca konsideron se sa më shumë që Shpresim Uka, Driton Hajdari dhe Bekim Syla janë në rrethi, jeta e tij mund të jetë rrezikuar. E nderuara prokurore rastit, deshat ju drejtohen me anë të kësaj letre dhe të shprej. Shqetësimet e mia lidhen me arratisjen e Shpresim Ukës, Driton Hajdarit, Bekim Syles, për të cilët u shpall vendimi me 17 dhjetor 2012, ku edhe gjykata i gjeti fajtor për gjitha veprat penale. Ka shkruar Llaca në këtë letër që ka siguruar një medium kosovar. Shqipëri, Ruli, buqësia u rrit me 4%. Ministri i buqësisë Genc Ruli deklaroi se prodhimi buqësor dhe blektoral u rrit me më shumë se 4% për gjatë vitit 2012. Në analizën vjetore të punës, ministri u shpreh se prodhimi buqësor dhe blektoral ka shënuar një progres të ndjeshëm. Gjykimi dhe vlerësimi ynë paraprak është që në sektorin e buqësisë kemi një rritje jo më pak se 4%, tha Ruli. Ai vuri në dukje se eksportet buqësore u rriten me 10%, ndërsa importet me 3%. Tek eksportet, produktet që mbajnë peshën më të lartë, si që janë bimët medicinale, frutat dhe ulliri, kanë patur një rritje prej 20 deri në 30%. Pozitive për këtë vit mund të shënohet edhe fakti që kemi për herë të parë një rritje kaq të ndjeshme të eksporteve blektorale me rreth 21%, tha ministri. Shqipëria ndër 10 vendet e para për kontributin në NATO. Gjatë analizës vjetore, ministri i mbrojtjes Arben Imami u shpreh se misionet ndërkombëtare të forcave të armatosur janë në nivelet e kërkuara dhe brenda standardeve të NATO-s. Shqipëria është ndër 10 vendet e para për kontributin që jep në NATO, tha Imami. Kërkohet hetim për krime lufte në Siri. Thirrjet ndërkombëtare për një hetim për krime lufte në konfliktin 22 mujor sirian po rriten. Një mbikëqyrës ka raportuar të paktën 26 fëmijë janë vrarë në dhunën e fundit gjatë javës së kaluar. Raportet e vdekjes të fëmijëve erdhen të hënën pasi në New York Human Rights Watch akuzoi regjimin e presidentit Bashar al-Assad për përdorimin e bombave të ndaluar me ligj ndërkombëtar.
Të paktën 57 qeveri në mbarë botën I kanë bërë thirrje Këshillit të Sigurimit të OKB-s për të referuar konfliktit siri në gjykatën ndërkombëtare penale për një hetim të krimeve të luftës. Aktivistët sirian thonë se në një sulm në periferi të Damaskut, regjimi I Bashar al-Assad ka vrarë të paktën 34 njerëz duke përfshirë 7 fëmijë. Observatori sirian për të drejtat e njerëzit tha të hënën se 19 të vdekur duke përfshirë të 7 fëmijë janë vrarë nga sulmet ajrore dhe artilerike të qeverisë në rajonin e Gotës. Pjesa tjetër e viktimave ishin në një mori të qyteteve dhe fshatrave të tjera jashtë kryeqytetit. Observatori tha se bombardimi së dielës ishte në mesin e më të rëndeve gjatë konfliktit 22 mujor. Observatori tha se 10 kryengritës u vran gjithashtu në përleshje me trupat qeveritare në rrethinat e Damaskut. Turqia pritet të hap një institucion të lartë islam në zemër të Evropës. Profesor Dr. Muhammed Gormez, kryetari administratës së çështjeve fetare në Turqi, ka deklaruar se vendi I tij ka në plan të themelojë një institucion të lartë të fesë islame në Bruksel. Gormez tha se kjo është një e drejtë e muslimanëve në Evropë, një lloj sikur kanë institucionet e tyre përfaqësuese protestantët, katolikët dhe hebrejt. Ky institucion do të jetë urë lidhëse mes muslimanëve dhe Komisionit Parlamentar Evropian, lidhur me të drejtat, ankesat dhe sugjerimet e tyre. Gormez tha se Turqia do e ndërtoj rezistencën e këtij institucioni në Bruksel në një sipërfaqe të madhe toke. Aty do të ndërtohet dhe një xhami e madhe e cila do të simbolizojë një përzierje të arkitekturës moderne dhe asaj tradicionale. Njëkohësisht, institucioni do të ketë një bibliotekë të madhe, sala konferencash, ambiente për studiusit nga vendet të ndryshme të botës islame e tjerë. Palestinezët kërkojnë bojkot të produkteve izraelite në Evropë. Grupi palestinez për të drejtat e njeriut I ka bërë thirrje Bashkimit Evropian që të sankcionojë me bllokimin e mallrave të prodhuara në vendbanimet e paleqme izraelite. Bashkimi Evropian duhet të vendosë një ndalim të plotë për produktet izraelite që hyjnë në tregjet e Evropës dhe të sigurohet që kompanitë izraelite që operojnë në territoret e poshtuara palestineze nuk përfitojnë nga marrëveshjet e tregtisë, thuhet në një raport të grupit për të drejtat e njerëzit. Egjipt, treni del nga Shinat 17 të vdekur. Një tren ushtarak I cili mbante rekrutët ka dal nga Shinat në jug të kryeqytetit të Egjiptit Kairo. Duke lënë të vdekur 17 persona e të plagosur 103 të tjerë. Treni ishte duke u dhëtua drejt një kampi ushtarak në Kairo kur doli papritur nga Shinat në zonën Bandrashin të Gizas. Ende nuk dihen shkaqet aksidentit. Rrugët e Egjiptit dhe kurudhat kanë një siguri të dobët. Nëntorin e kaluar 50 fëmijë vdiqen pasi treni u përplas me autobusin e tyre të shkollës. Incidenci I së hënës ndodhi teksa treni ushtarak po drejtohej nga Egjipti I sipër drejt Kairos. Pasagjerët e plagosur në aksident janë dërguar në spital, bëri të ditur qeveria lokale e Gizas. Një dëshmitar tha se pa një duzin trupash të vdekur në vendngjarjen e aksidentit. Incidenti I fundit mund të rris presionin nga qeverisë për të përmirësuar sigurinë e trenave. 4 vite më parë 18 persona u vran dhe rreth 12 të tjerë u plagosën pas një përplasje mes dy trenave pasagjerësh sërish në zonën e Gizas. Ndërsa në vitin 2002 një tren shpërtheu në flak në Kairo duke vrarë 373 persona. Në Mali avancojnë kryengritësit musliman. Pavarësisht ndërhyrjes së Francës, Senegalit dhe Nigerisë, në ndihmë të forcave qeveritare në Mali, kryengrisësit vazhdojnë të avancojnë nga veriu në jug të vendit. Parisi zyrtar njoftoi se milicet morën në kontroll qytetin e Diabalit, rreth 400 km në veri lindje të kryeqytetit Bamako. Megjithatë, ministri francez I mbrojtjes tha se operacionet ushtarake kanë qenë të suksesshme. A I shtoj se ekstremistët islamik janë tërhequr në lindjet e territoreve që kontrollonin, ndërsa pranoj se në territoret perëndimore, ushtria franceze po has në rezistencë të fort të forcave rebele të mirë armatosura. Të shtunën presidenti francez u kërkoj gjithë agjensive vendase të sigurisë rritjen e gardishmërisë në nivele maksimale
për të shmangur sulme terroriste në territorin francez pas kërcënimeve të mujahedineve. Në ndim të operacioneve ushtarake franceze, është rreshtuar edhe Britania e Madhe, që është treguar e kashme të vendos në dispozicion avion ushtarak transportues. Parashikimi motit. Sipas meteorologëve, koha në Prishtinë është 7 gradë Celsius, vranësira dhe shi, ndërsa Tirana ka 10 gradë Celsius, vetëm vranësira, ndërsa Shkupi ka 9 gradë Celsius, vranësira dhe diell. Të nderuar dëgjues, kjo ishte ato përgatitur për edicionin e lajmeve të orës 16. Deri takimit tonë të radhës, mirë dëgjofshim. Lider Medial, Radio Pendimi.